Po me kallnu kësa më ka ra i hat sot që mos i rafsha hasmit, edhe kurrë nuk e du me e pa këtë lloj sprove në jetë. Më kanë përplas grun, bashkë me fmin që lind për i muj, janë spital të Lezhës. Normal shkova atje u ziva u bona se depresion dhe ankth e stres i pa pa mos na raft. Po tani aksident mund t'i ndodhi çdo kujt se nuk është njeri që do me bë aksident, a kupton? Se edhe unë mund të bëj aksident nesër, është gjë që ndodh pa dashje. Po e kam me këta doktorat e spitalit Lezhës, që kanë marrë lek me manipulu letrat, për mos me i bo s'ka gjë. Gruaja ime është me barrel, është në spital në gjendje të rëndë bashkë me fëmin. E kanë shkuar atje, kanë thënë s'kan gjë, janë të i bë letrat, kështu që ku di gjon çka kanë pagu, janë lidhje me siguracionet e me këto. Ngjoni këtu e doktor ti që ke pa, nënë e motër, deri në fund ka me ndjekat. E nuk ke met, ato lekë që ke marrë nuk i hati. A more vesh, në djersë time. Do ta marrë Denizën, do t'ja bëjmë letrat tunë Tiranë tani.